Mirëmbrëma, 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 mirë se keni ardhur në episodin e 25 të programit më të mirë në botë. Ky është 25, ky është armiku i popullit, programi më i mirë me drejtuesin më të mirë, me trurin më të madh në të gjithë botën. Dhe më të lëmuar në të gjithë botën. Si çok bilardoja, për shembull. Nuk ka lidhje, po them nga mburri apo. Lexova që sa më shumë zgjat hapjen e gojës kur të vjen gjumë, aq më të madhe ke trurin. E kupton? Ti e beson këtë. Po është studim shkencor, ja, kemi seminar. Çka ka thënë këtë studim shkencor? Ja. Sa më gjatë është zbadilju që është hapja e gojës kur të vjen gjumë? Aq më i madh është truri. Në shqip thon, ose hapja e gojës kur të vjen gjumë, aq më i madh është truri. Po si, po. Po që në italisht, në pas kanë marrë dy luan, për kafshët është vetëm apo është nisur nga kafshët dhe pastaj për është gatuar edhe për njerëzit. Pra, ja aty ja shpjegoi ignorantër. Studimi thotë nëse mban gjatë gojën hapur ti kur të vjen gjumë, trurin e ke aq të madh saqë të matet pikërisht në këtë kozgjatën e kësaj. Të duket nga goja, si i bie. Po gjithsesi s'ka lidhje, sa le ta kesh trurin e matë, s'është funksional. Nuk do të thotë që je i zgjuar, këtë do të thoshë besi, po. Si për çdo lloj pjese tjetër të trupit. Kështu që mos u mbush. Se donë çim pjesë të tjera të trupit. Jo, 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 ishim ndihshin të hapi gojën. So shok. Ape gojës. Dje në darkë mbrëm, po shija Lutfi Dervishi. Edhe e kam filluar të hap gojën sa nisi programi. Dhe e di kur e mbylla, kur më gjeti mamaja me gojën hapur, u trëm me shkreta, tha se kisha vdekur. E po mirë, ty pse ke nga zgjuarësia, domethënë. Është nga zgjuarësia patjetër. Nga efekti Lutfi. Kalojmë, fillojmë me lajme, sot kemi shumë, jam i karikuar, sot jam flak fare, kemi edhe shumë lajme për më tepër. Po ta nisim nga i pari. Jo. Ne ta nisim nga lajmi i parë. Un jam i mençur. Vazhdon telenovela politikane. Është vendosur data e zgjedhjes së sekretarit të ri të Partisë Demokratike. Është 13 qershori. Domethënë e vendosi Basha. Vendosi Basha. Kemi foto këtu. Kur ishte në Korrik, në Gusht, kur ishte? Këshilli kombëtar ratifikoi. Ishte në Korrik, 22 Korrik dhe u vendos tani që të bëhet 40 ditë përpara, këtu po. Pse ka shpejt apo? Ka mezi po pret aty. Po e bëri këtë që të jetë akoma kryetar ndërkohë që bëhen zgjedhjet, e kupton? Që shmangu statutin. Mandati, shi. E bi pse me luli? Si luli. Talluni me izraelianët. Talluni që futut ju. Izraelitët. Izraelitët ose izraelianët. Hebrejt. Këtë gjë se kuptuat vetëm ju tani, e ka kuptuar edhe grupi i WhatsApp-it për PD-n, që ka admin Nishanin, e keni parasysh? Po. Ata kërkojnë dorëheqjen më të madhe të Bashës që moralisht të zhvillohen zgjedhjet ndershmërisht. Dhe ndërkohë të jepen edhe kohë kandidatëve që të shkojnë takojnë antarët e PD-s, bazën, njerëz që do votojnë. Kandidatëve, njerëz vetë. Kandidati. Pastaj këta që bëjnë dër nëpër grupe WhatsApp-i, kupton? Nuk kanë nxjerrë ndonjë kandidat tjetër i vetmi, shkoj. Po një kandidat duhet të ofrosë një, duhet një sa për të nxjerrë Bashën fitues. Ka duhet. Duhet një aktor i mirë. Jo, më jo, se ne kishim këtu ato të ftuar, nuk na duhet. Kadilli po jo, s'ka aktor. Stu duk aktore, e kishe me të vërtet garën. Ore, Kadilli është aktor, ja fosni kodet. Po jo, jo, tash më thënë. Po kanë fakte, por kanë prova që është aktor. Doni të ha, çojmë fakt. Ku vet lutem video me fakte, do të çojë çfarë. Fakte të paska. Kemi një film. Po kish filmin. Ky është Bart Kadilli. Tallesh. Te filmi. Çfarë filmi është? Filmi është në prag të jetës. Prag të jetës 1985. Prag të zgjedhjeve. Fiks kur vdiqen veri, për rastësi, ky është filmi. E pat me vëmendje fytyrën e gëzuar, aktrimin, posturën, mimikën, është aktor ka dilli ju. Gjithë rola plak figuranta. Po, ti je figurant ka qenë? Po figuranta qenë. Po batut. Si është figurant PD, njësoj. Nëse paktën mund ti deklaroj që i ka lekët me aktor lëkun, po. Po, i bën ashtu. Aktor lëkun e filmit. E vërtetë. Po, si s'kishe dëshuar fare o plak. Ai. Besi re kokës. Në fakt, si vesh kë foto prov. Ky është Kadilli tani. Njësoj më. Ky është Kadilli si ishte. Andej. E kupton? Ai është vetëm çik thinjur po. Kjo, ajo, po ajo do ndodhi. Kjo foto tregon më së miri dhe arsyeën e fortë pse nuk ka ndryshuar. Sepse është i Sorosit. Po çfarë? Po çali dhe gjë. Këta Sorosit nuk plaken se pinë adenokrom. Shoqëria e zezë. Është thjesht, është thjesht. Mjafto, mjafto. Na çoq tenga LSI-a, çfarë bëhet në gjë këtej? Aty të rri mizat e LSI-a, e dua LSI. Basi e çau fushatën elektorale, procesin e zgjedhjeve dhe siguroi mirë partinë e saj, Monika Kryemadhi ka ikur të festojë në Los Angeles. I la mirë gjithë. Iku në Amerikë. Iku në Amerikë. Çfarë ka bërë atë? Andej po përpiqet hapi një zyrë të LSI-s në Amerikë, kemi një foto, ka shkuar
të shijoj kohën me kushurirën e saj, dhe Berexha kur e madhi. Berexha në po. Kush është nga këto dy asmerë? Ja njësoj o janë kushurira të themo, por nuk merre vesh. Duke ngre muzikës dhe kjo. O po po po, Berexha e Monikën takoi në Los Angeles pas ka qenë në LA. Po lobon fort andej, ha? Po lobon do hapi një zyrë të LSI-s andej. Ashtu. Sepse andej është më i lartë çmimi i Floririt. Do të zgjidhë kështu. Mirë, kalojmë në një video tani. Dhiqni një video dhe kthehemi direkt. Shire. Do të kalojmë tek një tjetër konkurrent. Kjo ka emisioni wow, besi. Ju si do të shkonit në një takim të parë me të dashurin? Do të luanit sigurt apo do të vendosnit detaje që me makinë do shkoj. Si do të shkoj Boriana në takimin e saj të parë me të dashurin? Boriana. Bogati Boriana. Morticia Adams. Po ku do vetë atakoj kështu? I pas ka vdekur i dashuri. Po pa 100%. Po që bënë më i kështu? Supozohet që unë nuk duhet të komentoj, por po them vetëm një fjallë. Wow! Niko? Fjallë nuk është, po. Wow ishte. Është wow! S'ke që a thua... Bukuri e frekshme, thash wow. E më mërë me të wow. Sa të wow. Performanca ishte shumë e bukur. Në pamje të parë je një wow. Katër wow. Më pas, kur rip pak dhe them ku e kam parë... Më në fund pa fletë. Në vareza të nga kështë pashë. Në një klip, mos gaboj. Edhe... Pak të më po komenton. Nuk është se më jep diçka... Wow. Wow, po sa po e tha që të ishte wow. Kemi një lajm të mirë, një lajm të gëzueshëm për të gjithë gjuetarët, për të gjithë ju që keni pasion vrasjen e pamëshirshme të kafshëve. Filloni i vajisni mirë pushkën se në qershor mbaron moratorimi një vjeçar i gjuetis. Çfarë? Në fakt se mbaron tani s'kam bër kërdin deri tani. Shohim fotot me vëmendje. Kështu mbaron moratorimin sipas Altinit. Po, ç'është ai qeni aty mbaj? Kështu i di Altini moratorimet kur mbaron, kur festohet. Po, me mikrofonat aty nuk e kuptoj Klozin, po nesër. Ç'a them? Ore, nesër ata kanë gjuajtur, janë çarë plakë. Po. Që kanë gjuajtur, që ka vazhduar kështu. Edhe gjuajtur kanë gjuajtur ata sa duash, po kanë gjuajtur pa leje. Po pra, pa të flasim. Kanë ndryshimi vetë. Kanë gjuajtur deri në pikën sa kanë vrarë njëri tjetrin. Jo, jo. Çish kanë bërë? Po, po, thonë që kanë ndodhur aksident. Gjurmët e përgjakshme të gjuetisë së paligjshme në Shqipëri dhe brenda këtij artikulli mund të lexoni që një nga ata njerëzit kishte dalë për gjueti me një kallash. E armë gjuetie. Kishte dalë për gjak. Armë lepë, sa për çup. Edhe shpejt, e kupton? Se ç'a ndodh? Del të vrasësh ti një lepur, të shket kallashi pa dashja dhe e vret në dy hasma, e kuptoni? Jo, mirë. Ti do thua që mund të justifikosh tani vrasjet, ëh? Vetëm të mira ka kjo heqja e laboratoriumit u bur. Për shembull, tani ç'a ndodh? Mund të gjuajnë të gjithë, jo vetëm ata që kanë hasma. Ata që s'din të gjuajnë. Dhe mund të gjuajë edhe Brendi, mund të gjuajë edhe Brendi. Brendi, si jeni Brendin? Si kjo? Gjatar tipik, sa trupi. Shumë nervoz, po Brendi s'nenjer me ti dhe ç'a çifte ka gjetur. Nga doli kimi. Po. Se nuk po. Se dinim që ishte gjuetar. Ore Brendi, për mbasës të e përshtypen, po Brendi është kafsh fare. E ka në gjak. Po shi nga pamja si është, është komplet gjerman. E kupton? Po, duket fakt. Ky ka pasur gjyshi me atë grupin e SS që dogji skraparit. Po jo. Që nga minoritar ky. Po shi. Shi se është bjond si Boqelli. Është ëndra Hitlerit do bush. Po. Ky pastaj të çamë çifte fare, e kupton? Ka plas tani apo? Prit. Ça të plas? Të plas drejt të plas. Po tani si pse çfarë? Po bëhet gati dhe Brendi tani, si është më bëhet? Jo, tani ideja është nuk duhet gjuar, është për kafshë. Ç'a gjuar njerëz? Kafshë do kafshë. Po ç'a doim? Qendë bashkisë, mace, kotele. Që nga dhe i punësorën bashki. Me karokën të mama. Êshtë i të mërë shumë, më sa të gjonë fjallën kafsh, ja plasa i direkte. Kafsh, ku, t'ja plasë kafsh, ose në kusht? Si. Se plasë kafsh. Marcel, si e? Po Marcel i kafsh, Marcel i shkon është duhet, po të duken shaka këto. Galata. Vim me njëri tjetrin, staf, gjërat vogla. Vazhdojmë me politikën, është futur një new entry, një lapist në listën e kryeministrit. Prapo. Po, ka spostuar madje me dy vende lart Vasilin. Po, jam serioz. Ky tani ka marr rrugën që nga Anglia, edhe ka ardhur këtu, ka qenë tek programi Burrit Rudina Xhungës për të shpalosur të gjitha fësitë e veta lëpirëse. Kemi një video këtu që na ndihmon po vetën. Çka ka thënë? Kemi video në duall që shpjegon gjithë fakte. Jam kryeministit të hiqem unë. Ma thuaj emrin e kryeministit botës që do dilte përballë Ramës dhe mos të dilte me humbje. Çartu. Një përballë Ramës, më shumë se pashë. Edhe Churchilli. Edhe çfarë problemi? Është një çik shumë. Ma thuaj emrin e kryeministrit. Njërin të botës që do të dilte përballë Ramës. Hap gojën. Hitleri. Kafsh. Kafsh. Kush është Rama kafsh? Ava kafsh. Kafsh. E morat vesh. Kush kafsha? Ka rënë surreal.
Ndaloj e njëri atë më. Po perlat nga ky tipi vazhdojnë, vazhdojnë sepse nuk e la veç. Hmm. E ka vazhduar lëpirjen deri në pikën e fundit të pushtypës. Këmbëngulës. Kemi pjesën e dytë. Kafshi ishte kompliment. Goca ka lindur në Angli. Po. Goca ka lindur në Angli? Jo, më fal. Goca ime lindi këtu. Ka lindur në Shqipëri. Shkuam në Angli, mbaroi erdhi 2 vjeç në Angli. Aq, po. Dhe ka studiuar në Angli. Dhe ka studiuar në Angli. Por, si ndjen vetëm në Shqipëri? Si ndjen vetëm? Mrekullisht. Në Shqipëri. Është një ndër vendet, mendoj unë, që është një ndër vendet që ka oportunitete shumë më shumë se Anglia vet. Shqipëria. Prit. Ne u bëm rreth 6 muaj. Dhe ajo është gnaqja, ajo është shtatës angleze, studiuar në Angli. Eksaktësisht, eksaktësisht. Dhe jo vetëm e flet shumë mirë. Jo vetëm vajza ime, po edhe shoqjet e saj angleze duan artu. E quaj home. Ja, ja, mas. E quaj Shqipërinë home. It's second home. Si angleze të re. Është nona më nona, nona. E kupton? Ma ç'është kima vetë. Ç'a mund të thotë një robi? Qenga serioz, qenga serioz. Ky do zgjasi shumë. Ky do bëj karrierë. Po kërkon një vend punë në shkretë e kurse. Do e kanë deportuar nga Anglia. Po falë, mbahet e mban vetëm për poet. Po ky është poet, ç'a vend punë mund të gjejë? Po s'mund të jesh poet edhe punosh te Ujësjellsi. Shumë po. Ç'a problemi ka? Ne qëndron, qëndron. Dhe me që jemi te Ujësjellsi, do të rritet çmimi i ujit, si e lizon bursa e Veliaj. Pritej, pritej kjo. Ç'është kjo mohabet apo? Ja kemi foto. Pas gjë të mbi kokë. Qytetarët do paguajnë 138 milion euro borxhe. Po si është historia? Ndërmarrja e Ujësjellsit, ndërmarrjet e Ujësjellsit, të cilat janë administrim publik, kanë krijuar këtë borxhin që pat, prej 138 milion eurosh ose 17 miliard lekësh, ndaj OSHE-s. E kupton? Deri në fund vitit kaluar ky mohabet. Dhe në një urdhër të përbashkët të Ministrisë së Ekonomisë dhe Financave, që është lëshuar për reduktimin e detyrimeve të prapambetura në sektorin e energjisë, një nga opsionet për të akomoduar kostot e këtyre faturave të energjisë ishte rritja e çmimit të ujit. Po, po. Pyetja ime është si e ke mësuar gjithë përmendësh këtë, gjithë të qefë. Jo, po gjë kur e zonë. Pra, e hangër prapë ne domethënë. Do rritet çmimi që të jetë shlyesh ende, kupton shtet me shtet. Kishte thënë që në fillim o buri, kishte futur nga një të shar. Ka leze. Po mirë, si s'del njëri të ankohet ato gjë për këtë. Po, për këto asnjë. Po jamë sa të marrin këto protestat Izrael-Palestinë çka këto tani, edhe pastaj me kismet do fillojnë do dalin edhe për mimin që të zënë. Dalim në ujë të gjithë, mos e me agent, me agent. Ne kemi video që kemi në agent tani dhe kthehemi shumë shpejt. Dashur miq, një teknologji e re ka ardhur në fjer. E ka sjell Apollon TV. Nga një dron që me çfarë me forcën e mendjes po e kuanton, ha? Me telepati. Po me dron. Atëre këto janë një nga investimet e fundit që bën Televizion Apollon, investim grupi mediatik Apollon, grupi mediatik. Tash i kemi më të lehtë operator tank, operator. Që do vjen në vend ngjarje. Hipin si për dronin. Kemi 18 kilometra. Deri 80 kilometra vetëm vend ngjarjes. E merë filmimet dhe i sjell tek operatori. Na, që ti vetri rrad pi cigare pas. Po, edhe piloti është me cigare. Në një vend më të mirë zgjenin dot për ta bërë këtë reklamën. Që dira në fjerë. Ja, Niku është tu, Niku është tek operatori. Niku, piloti quhet Niku. Ha more. Në qoftë se u mbet kontaktin. Ha more. Te operatorin. Ky vet vetëm bash. Si. Bashë. Është shkenca e fundit. Ja, e pa që nga shkenca e fundit të blenë. Shkenca aliene. Erdhëm më në fund të lajmet nga Covidi. Ha, sa. Shifrat e Covidit vazhdojnë të bien, fatmirësisht, sigurisht jo falë qeverisë, pavarësisht se i marri meritat kota ta. E po, kush do t'i marrë? Me këtë rast, brata i tha që do hapemi, qik, ca, po nuk do hapemi fare fare. Po nuk do shqyemi, po kështu tha. Po këtë tha që do rriteshin në shifrat këtë nga 15-a. Sa e ka ndryshuar. Sa brata i? Po doli blof o burë, doli blof, si që ka hjetë gjithë ekspertëve të Covidit, e kuptonë që vazhdojnë flasin kodë për Covidin, se zdi qapë. Gjithë si, brate, nuk e lja me kaqë, e kuptonë, se tani ka thënë që doritën shifrat e infektimeve këte nga data 20 ca, avash avash. Se zbën doritën. Preciz, e, 20 ca. 5-20 maj, avash avash, pritë e rrisë e rati, përkohën fushatën. Ka thënë këtë gjëra. Ka 5-20 e qëmë të 20-a.
Jo, ka mundsi mos i komentoj më çfarë thot ky. Ose jo, unë duhet sigurisht mbasim kohën me këtë. Ky bën një gjë shumë të mençur, se i merr të gjithë datat me radh, derisa ti dali njëra, e kupton? Thotë, "A, thashë filan datë dorin e rastet." Si bëri pipero e valë dy. Po, mund ta komentojm kur ti dali. Se po. Po pipera çfarë bëhet pipera plak? Sigurisht dukun çikaj. Pipero del në programin për fëmijët. E ka lënë stafetën te brata, kaq nuk bën gjë tjetër. Po, po. Po çam pyesni mua se ku i di gjithë. Lekët me territorit. Kam mbaruar. Po mirë, na fol për ndonjë gjë që di, çfarë di vaksina atë gjëra çfarë. Ah, ka vaksina di sa. Nga bota çan do thonë, pa ne këtu jemi kështu. Sa dush? Ha. CEO i Pfizer ka thënë se duhet edhe një dozë e tretë vaksine 8 deri në 12 muaj mbas të dytës. Jo, mor jo. Po, mor po, po. Po sikur. Ja. Sa tregon sa kohë duhet, ju a thash, unë 8 deri në 12. Po mirë, se e kanë thënë një doli, sa e kanë thënë. Një doli fjala cakos prapë, ë? Kjo të vjen plasje në gjithë meselë. Shiko, ne do vazhdojmë të përsërisim që të mësoheni të gjithë me faktin që do të shpohoni prapë derisa të shkojë përgjysmë popullsia e botës. Mos kemi laf. Sa jemi deri tani apo s'di? Ka ec. Kemi port. Po me këto lajmet për ilaç çaçu bë ose her pas herë dilte nga një ilaçeri. Që shëron Covidin? Po, pra. Po çfarë duan ato kemi vaksinën? Po çfarë duan ilaç? Po mirë, tash le diën ato. Po nëse gjithsesi tani e di çka kemi një mënyrë të re të oksigjenimit. Që ishte problem, po. Për kemi foton, qoftë ndihmë me koronë. Një metodë e re për të marr frym. Po ç'është ajo? Colretto. Nga të ndënjurat. Nga rektumi, është në Shqip. Po ti e doktor, nga rektumi i Shqip, është po. Bar rektum. Këtë është një foto një pjeshka të. Ne, varet. Në qofë se aparati respirator, thot lajmi, është ta që kompromituar, sa që metoda standarde e intubimit nuk është me efikase si pasojë nxjerrjes jashtë funksionit të pulmoneve. Intubimi bëhet në formë rektale, sepse anusi ka shumë kapilar gjaku dhe mund të oksigjenojë më kollaj pacientin. Ne, mos e thuaj, mos e bëja. Tani e ka zbuluar, ë? E tani po testohet. Është testuar te midhet e derrat dhe po vjen te njeriu apo ashtu. Aq mirë sa. Po ky lajm ka marrë dhën gjithandej, jo vetëm te ne, ka marrë dhën edhe në Kosovë dhe në Kosovë ka patur reagime shumë të forta sepse sa dëgjuan që do i fusnin tubin për të oksigjenuar, u dyndën të vaksinoheshin gjithë shtetet e Kosovës. Kemi një video, po. Shi si vrapojnë për vaksinën. Vetëm në Afrikë ka tubin të Kosovës. Po tubin o vaksinën, shok. Dgjoj po. Po. Do fusim te nga ne këtu tubi se thonë që nuk po shkon më njëri të vaksinohet, thonë. Thonë që jo, nuk ka më vaksina. Thonë tani. Unë për vete nuk e bëj vaksinën. Ti pret tubi. Është kurioz këtë djalë. Ndërkohë. E humbëm. Kthehemi në sezonin turistike. Greqia çeli sezonin turistik. Hapi Greku. Hapi Greku. Po të lëshohemi atë. Të lëshohemi, po ne jo. Për ne nuk e hapi. Hapi për të tjerë. Ma imagjino kështu. Jep fundi zërimit, hap dhe kufit, por jo për Shqipërinë. Por jo, s'na lënë të gëzohemi në çiko. E kupton? Po janë kështu, janë lëvizje politike këto, mos e merrni personale, nuk është personale. Do i hapin dyert njëri tjetrit këta të BE-s dhe pastaj do na vi radha edhe neve që të marrim çik lëmosh, siç marrim zakonisht lëmosh. Kupton që në fund. Kujtohet nga gushti ata që, lëvizim të gjithë, po shqiptarët, hajde, futun edhe ju, se ato lekët të haq. Rëndësia do vinë mos tikim po. Nani video në radhës tani. Jemi tani te emisioni Zëri juaj. Zëri popullit. Zëri popullit, po. Në Apollon TV kemi një prototip PD-ist, ë, demokrat. Varet nga çfarë lloj demokratësh, sepse ka disa lloj demokratësh. Po. Ka demokratë lloj veçantë. Për shembull, demokracia puna ime, të cilët mezi prishin fitonte Basha për të marrë ndonjë post në një pozicion. Demokratë. Ishte qëllimi. Do mlerin vetë. Të gjithë demokratët që kanë kërkuar që kanë largohen, largohen, po se në Basha do afrohen nga Rama. Demokratët cilët kanë shpallje. Kanë qenë kurioze të di Adriatik, ky lloj elektorati si quhet? E bllokoje. Mund t'i bësh emra çfarë dësh, por mund të themi pragmatist. Pragmatist. Panafyer ne si elektorat që ne shikojmë interesat tona. Është një elektorat interesaxh. Ne po thuaj. Bravo. Që le birxhin. Që do fitojë të vetë ka që do fitojë. Vim në vend, një bangladeshian është kapur duke trafikuar 7 emigrantë. U merrte nga 300 euro. Vim në vend këtu në Shqipëri, ha? Këtu në Shqipëri. 300 euro për person, 21 vjeçari nga Bangladeshi arrestohet në KKV po transportonte 7 emigrantë pa ligj. Po jashtë apo brenda? Ore këtu po i sillte. Po i sillte.
Po e kuptoni ku ka arrit situata. Vin emigrantët nga ana anës dhe na vjedhin punën këtu në Shqipëri neve o burr. Ta tha dhe vet Rama o burr. Me këto racizëm aty tash. Po çfarë racizmi duhet mbrojtur, duhet mbrojtur këto gjëra janë pjesë e folklorit to, besi. Të paktën punët e pista. Po punët e pista janë tona tani. Ai po doj punë, ai punoj taksist. Po mos merret me emigrant. Me licencë po. Po punoj call center edhe. Na shke tregulla duar tani, shkruaj beto po. E mana, thonë një lajm të saktë pra. Jam saktë. Ne me peshë. Në fakt. Shkruaj një lajm socioekonomike. Ha. Siç e dini varfëria në vend vjen edhe duke ushtuar. Po. Dhe po detyrohen njerëzit të nuk manxegojë. Po detyrohen njerëzit të bëjnë nga 2-3 zanate, nga më të ndryshmet për të mbijetuar. Po, çfarë dalim? Ka nga ata që punojnë ditën në call center, natën punojnë roje. Ose ditën infermier, natën hidraulik. Jo, ja, hidraulik, natën. Ditën moderator, natën çfarë bën këtu? Po natën është i pianet. Por e shi, shi çaj është dashur një njeriu që të bënte për të dalë nga varfëria, i shkreti, i shkreti. Shi si a drog për të jetuar. Zbardhe dëshmia animalit dhe ata Rene kështu ashtu. E buri që ka. Zakonisht kokaina shitet për hobi. Për arsye migrimi. Shes kokainë për arsye migrimi. Kështu shitet zakonisht. E pa përdorur. E kupton? I shkreti, i shkreti. Gjynava vetën e kapur. Ndërkohë çfarë punë bënte ditën këtu apo? Po, të dy punësuar, ha. Ditën pa punë. Ah, okay. Po mirë të drejtë pas ka pasur. I mirë. Edhe shkur vajtën e kapën. Mirë, po dëgjoj, po mirë këtij u burr, mirë këtij sahat e kapën me një kile, ku diun. Po këtyre të tjerëve që hoqën bukën e gojës për gjithë jetën fare, ore, shi çu bë. 400 kg kokainë kamioni u fut nga porti i Durrësit, u la në shkollë e Porositit. 400 kg. Po, pjesë 2.2 toneladave që u kapën Kosovë. Ata 2.2 ata i fikën. Jo, ajo është çështë 2.2, 20 milionë euro. Se 400 kg duken pak ty. Me po, në krasim. Po tash, nëse më vazhdojmë me lajme të tjera, vazhdojmë me lajme të tjera. Pritet të shkrepet prapë bie, si bie. Do tan Hoxhën duhet kishin ftuar. Tan Hoxha ka dal foto aty me atë. Jo, sot kemi të ftuar një njerëz që ka marrë çmimin Durrës 3000. Nuk e di çfarë është. Durrës 3000. Po, është një president. Ka marrë realisht çmimin Durrës 3000. Ç'është më ke? Doja shpjegoj pastaj. Një dashnore ndërkohë ka marrë para nga dashnori që vdiq në aksident. E mo çfarë thua? Si si? Është dashnore, ka marrë para nga dashnori që vdiq në aksident, është lajm. Ç'është më ke më dashur? Iriu vdes në aksident, dëmshpërblehet gruaja dhe dashuri. A pas ka pas grua dhe dashuri? A pas ka grua dhe dashuri? Siç më ke më bëtë. Po më të dy. Po, domethënë ky shkreti vdiq në aksident automobilistik në Torino, në Itali. Policia thiri të parën të dashurën për të identifikuar trupin. Pastaj thiri gruan. Po atë gjetën për kollaju. Dhe gjykata e ka pas të parin në celular ai shkreti. Po, thiri e parë. Zembra. Gjykata u shpreh se askush nuk mund të mohoj të drejtën e dëmshpërblimit dikujt që ka humbur njeriu në zemrës dhe vendosi që sigurimi të dëmshpërblej të dyja. Pra, është dy fish, jo përgjysmë. Një pjesë gjithë primi njërës dhe gjithë primi tjetrës. Të kesh patin e të dashur, si e thonë. E ropën atë të shkretin dhe t'i vdekur o plakë të mene. A dhe ti dhe. Mbyllim këtu, mbyllim këtu blokun e parë programit më të mirë në bot, pas pak do t'jemi në të dytin që është bloku intervistës, do t'kemi intervist me një president. Ky që ka marrë Durrësin 3000. Ka marrë çmimin Durrës 3000. 3000 spartanët të Durrësit. Jo, jo, ishin 300 ato. Kështu që kthehemi shumë shpejt mbas këshillave për blerje. Gati te kohë për të zgjuar. Jo, papshe. Mirë, kemi kohë për telefonat? Ma os pas kemi dhe një tjetër. Komplet për gjumësh. Alo, më mëgjesi. Më mëgjes, po. Më mëgjes. Unë jam një banor në Lushnja për puna ty në legalizimit të shpijeve. Po. As një vlajt. Si, po. Unë kom vëtë disa e të bashkia të s'ma kam bërën ato që të katë legalizimës. Qërë? Lushnjar me thekë s'ka vajesh. Po çfarë thon? Ka shumë kështu në fakt që nuk e dim si çfarë. Është ashtu, është ashtu. Ka aktorët që marrin telefon. Tani unë desh ata që të kapin në profit. Po. Po, fix. Vendin e dur ke marr. Diç them po stallan ata. Si ta bësh? Çfarë do të vajtë? Po, mirë pafshi. Mirë pafshi. Ai shëndet. Ne le ta provojmë ditën e dytë. Po, jo më ndoj në Lushnjë për punën aty në legalizimës, ka filluar me ndar gjithë në qytetin e Lushnjës vetëm mua jo. Bashkimi ta zgjidhi kë. Patjetër. Komshi tuaj. Po, tek bashkia kanë marrë gjithë të bashkisë dhe vetëm mua s'ma kanë dhënë. Si ja japin atë? Ja ters. Alo. Mirëmëngjes. Ditë tjetër kë. Mirëmëngjes. Jam ai banori në Lushnjë, si do bëhet për ato legalizim? Tani i pyet edhe te legalizimi. Kap telefonin dhe për ditë këtë pyetje. Të lutem. Duhet të kesh hallet të ndryshme.